3.94% është rritja ekonomike për produktin e brendshëm bruto gjatë 3 mujorit të parë të 2017-s, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas Instat, kontributin kryesor e kanë dhënë degët ndërtim, hoteleri dhe transporte. Produkti brendshëm bruto për 3 mujorin e parë të vitit 2017, në krahasim me 3 mujorin e parë të vitit 2016, është rritur me 3.94%. Në krahasim me 3 mujorin e katërt të vitit 2016, ekonomia vlerësohet me rritje me 0.74%. Kontributin kryesor në rritjen vjetore e dhanë degët ndërtimi me 1%, tregti hoteli, restorante dhe transporti me 0.51%, administrata publike, arsimi dhe shëndetësia me 0.51%, industria, energjia dhe uji me 0.5%. Krahasuar me 3 mujorin paraardhës, sipas Instat, treguesi i produktit të brendshëm bruto është rritur me 0.74%. Degët kryesorë të ekonomisë për 3 mujorin e parë të vitit 2017 në krahasim me 3 mujorin e parë të vitit 2016 shfaqen si më poshtë. Aktiviteti i bujqësisë, pyjeve dhe peshkimit pati një rritje me 1.14%. Aktiviteti i industrisë, energjisë dhe ujit pati rritje me 4.31%. Sektori ndërtimit, i cili ka shënuar edhe rritjen më të lartë, është një nga sektorët që për një periudhë afatgjatë ka qenë i bllokuar për shkak të mosmiratimit të lejeve.